I got a job in the valley, but today I didn't go. Doctor Jonsa Dedush. Doktoreshe, pushesh ka këtë diabetin? Obeziteti është një prej faktorëve më të mëdhenj të rrezikut për paraqitjen e smundjes së sheqerit, sepse deponohen yndyrnat. Pushi çrregullon hormonet. Sa ma shumë stres po akumuloj, ma shumë pëj bëjmë dëmë veti. Pse për shkru në Facebook, pse për e pëshila pa pare, ku për e në zërë? Fatkecështë, sot kim në arë situatë, ku njësë i qmojnë sendet, kurse njeri unë e pështu. Unë jam i vetë me njeri që kjo e të leve mu përlam me mu. Apo, a? Asë me kënë tjetër nuk është përlam bo aba njetë për pas me mu. Someday you might be the president, someday you might be a star. Për mu është një hero, që është hero për shumë e shumë qytetarë të Kosovës. In the between and all the fun, I'll be by your side. Dë bomit mirë kur së bo? Kur e boma mirë nuk është mjaftë. Nëse me në dikush që unë e kom bo mirë dhe e kom kry, letë haron. Dy kjep të reja të gata të me. Televizioni dhezë gjithë njëtën. Për më vjemore me më po njështit. Kërë se një hanë, po ljetë. Ej. Këtë po përët. Ej, po përë e gojë. A i gojë, të përët. Se më së me po. Se se, du me rritë pak. Me po, ta po me mu. And she didn't shut down so many minutes. Pa, dhe. Ja, po vetë këto, babë. Që të më fjurën, që të më fjurën e brisit. Po, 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 po